Termoizolim, dyer e dritare të reja dhe izolim të kulmeve në form subvencionimi mund të fitojnë qytetarët nga viti ardhshëm. Ato dhe pajisje eficiente për ngrohje i paralajmëroi Ministri i Ekonomisë Artan Rizvanulli si mas për krizën energjetike. Ekonomisti Lulzim Beqiri me gjithse vlerëson idenë thotë se qeveritarët duhet të kenë një plan afatgjatë për këtë çështje dhe jo të punohet me masat e përkohshme. Duke marrë për bazë edhe cilësinë e ndërtimeve në Kosovë, gjithashtu edhe vjetërsinë e ndërtimeve në Kosovë, gjë që do të ndikoj më së miri deri më tani janë qindra biznese që janë duke vuajtur nga mungesa e energjisë elektrike. Masat për ulje të konsumit të rrymës i konsideron të nevojshme dhe eksperti energjisë Lulzim Syla, ani se pranon se mund të gjende një formë më e thjesht e transmitimit të tyre tek qytetarët. Do të duhet të ishte një kampanjë përcjellëse, e cila në hapa të shkurt sharon, ose para prakisht miret me ndimin që qytetarëve se a është i thjesht ky propozim apo duhet jetë më i qartë me qëllim që prezentimi për këtë thjesht aplikimit jetë shumë më i thjesht. Kurse sipas Beqirit, shuma e ndarë për këtë mas nuk i mbulon nevojat e qytetarëve. Janë rreth 25.000 familje ose 100.000 qytetarë që marrin asistencë sociale. Një pjesë bukur e madhe e njerëzve nuk marrin asistencë sociale, por kanë kushte shumë vështira. Përveç programeve ekzistuese, viti i ardhshëm do të sjell 30 milion euro më shumë investime në eficiencë të energjisë, një pjesë së cilës parashihet të financohet nga fondet të zotuara nga BE-ja.